Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi rabbil alemin, ussalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimin kethira. Shikues nderuar, assalamu alaikum ve rahmetullah, mirë se po takohemi edhe sonte në takimin e radhës, në emisionin tonë Ky është Zoti Im, dhe do të vazhdojmë edhe sonte me lejen e Allahut të manduar që të trajtojmë temat që kanë të bëjnë me Zotin tonë. Ta njohim Zotin ton, njohje cilësore, përmbajtësore, një njohje cila bëhet më të vërtet një shtytës dhe një motiv i rëndësishëm dhe vendimtar për ta adhuru Allahun te bareku teala. Adhurimi cili është në shtrim i plot ndaj Allahut të mënduar. Adhurimi cili nënkupton mirënjohje dhe falënderim për begati dhe mirësitë. Adhurimi cili nënkupton pranim të meteve dhe gabimeve tona. Me një fjalë, të jemi besimtarë si duhet. Nga se besimi i duhur, pa tjetër, do të shpije besimtarin dhe besimtarën tek pragu i adhurimit, që të futet në shtëpin e adhurimit dhe Allah të bare kotale. Një njënjit në kësaj bote i ekspozohet shpesh herësh vendosjive të nërëshme, edhe jo rrallëherë nuk gjejmë fuqit mjaftushme për të këthy në binar të duhur. Prandaj, na duhet që të kemi këtë fuqi vazhdimisht prezente, fuqin e besimit, fuqin e njohjes, e cila me lejen e Allahut të manduar vazhdimisht në kthen binar të duhur, apo edhe atëherë, kur rrezikojmë të dalim nga binar të duhur, për shkak të joshjeve atraktive dhe thirrjeve tjera caktuara, në mbetimit përkushtuar në binar të besimit, për shkak se jemi lidhur fort për fjalën e besimit dhe për adhurimin e Allahut xhala xhelalu. Kjo është Islami, kjo është feja jonë. Ne kështu duhet ta kuptojmë fenë dhe kështu duhet Allahun xhala uala ta besojmë. Prandaj edhe për ta fuqizu tërë këtë kuptim dhe për të dhenë forcë zemrës tonë, brendis tonë, që ta adhurë Allah në të varë këtala, një po flasim për Allah në gjellë gjellë. Nëse aj që e një Allah në ka me edarës Allah në, aj që e një Allah në ka me e madhru Allah në, nuk mund dhe që kërkeset e Allah në të varë këtala, thirit e Allah në gjellë uala, ti trajtan thirjet zakonshme të rëndamta, nuk mundet. Përshka këse e një Allah në gjellore, kur e një e kupton se sa e në të rëndësishme thirit e ti, sa e në të rëndësishme dispozitat e regullat që aj realisht i zbriti për neve. E edhe kur këtë e njohim, pa tjetër se do të adhurojmë Allah në të bare kjo vë tala. Nga emra që sonë dhe të lasin për tash një emër i Allah në gjellore, qëli me të vërtit ka kuptime të shumë anshme. Për gjitha këtu kuptime, dhe më thonë, i shërbejnë temës tonë. Andaj edhe kam vendosë klasë për këtë emër. Emri Allahut është shahid. Qëka është është shahid? Në gjënë arabe, dhe më thonë, shahade i thojnë dëshmis. Kur dikur dëshmon për diqka është shahid. Ose kur është dëshmitari diqkave nuk mungon, është prezent, nuk mungon, është shahid. Aj që mungon i thojnë gaib. E aj që është prezent i thojnë është shahid. Aj që është gjithmonë prezent, aj që nuk mungon asnjëherë. A që është gjithmonë aty. Unë dëshmon, është prezent, nuk mungon, e kështu më radhë. Gjithashtu nga kuptimet e, dhe më thonë, emnit ose fjales shahade, është edhe gjithashtu argumentimi dhe vërtetimi i një pohimit të caktuar. Unë kur dikush pretendon diqka, i duhet dëshmitar, që dëshmon se pretendimi i ti është i sakt. Dhe gjitha këtu kuptime që i përmena, në kuptimin gjuhësor, janë edhe kuptime të emrit të dhëtë e shahid. Në qëfar aspekti? Fillimisht, Allahu Gjellë Gjellë ju thot në Kur'an, kul këfa billahi shahiden, bejni u bejnëkum. Thuaj, mjaftën Allahu shahid, dëshmitar, dëshmues, mes meje dhe mes jush. Alimul ghaibi wa shahada. Allahu Gjalla Gjallu është njohës dhe mirë informuar dhe i gjithdishëm edhe për atë që duket edhe për atë që nuk duket. Dhe dhëtë, aje është prezent vazhdimisht. Nuk mungon në asë një njarje, në asë një zhvillim, në asë një rjedhë, jo vetëm dunja, por në përgjësi. Kjo është emri Allahut e shahid. Përmenda se emri Allahut e shahid në bazë të kuptimit gjuhësor
i pat disa kuptime. Kuptimi parë që e përmend është kuptimi se Allahu xhallahu ala është vazhdimisht prezant. Në çka nuk kupton se Allahu xhallahu ala është vazhdimisht prezant? Ka shumë ngjarje që kanë ndodhur në të kaluarën. Nuk kemi qenë ne prezant. Allahu ka qenë prezant. Aja është dëshmitari aty me ngjarjeve. Prandaj, kur Allahu flet për ato kohra, për ato ngjarje, ne i besojmë dhe i pranojmë. Nga se nuk ka dëshmitar të historisë, më të sakt, më besnik, më njohës në detaje, se Allahu te bareke ve teala. Sa kemi për shambull kontestime rrëth historisë, ka ndodhë shtot, ka ndodhë shtot, veçanërisht nga një kohë absurditete ku disa thonë për një njeri ka qenë hero, e trim, e për të njëti njëri disa thonë është tradhtar, e mashtrues, e ku e di çfarë, domethënë edhe pse nuk ka shku shumë vjet, nuk ka shku shumë vjet, pak vjet ka shku. Megjithatë kemi telashe, domethënë ta besojnë versionin e caktuar. Kush ka qenë prezent në atë kohë? Kush ka qenë dëshmitar që na tregon realisht çfarë njëri ka qenë ky? Si ka ndodhur ngjarja? Çfarë ka ndodhur e kështu me radhë? Mos lasin për thellat e histori, ku njerëzit kanë përcjellë histori për forma të caktuara ndoshmave. Andaj Allahu xhallahu ala përmend edhe nga fillet e krijimit të njeriu. Prandaj kush ka qenë kur është kriju njeriu i parë, prezant? Askush. Ne gjithë kemi mungu, nuk kemi qenë fare absolutisht. Allahu ka qenë dëshmitar i asaj ngjarje. Dhe Allahu te bareku teala kur e rrefen atë ngjarje, atë fillim, ne duhet të besojmë. Gjasë është dëshmitar i besueshëm. Është dëshmitar i besueshëm për ne, pa kontestueshëm. Dhe kur Allahu xhallahu ala na flet se ka krijuar Ademin alayhis salam, ka krijuar Havan, i ka vendosur në xhennet. Dhe pastaj Allahu ka mos hani nga kjo pemë, pa ne mund duke këto gjëra don komplet imagjinare, të pakuptueshme si ka ndodhur. Por kur dëshmitari i drejt, i sinqert, besnik, dëshmon për këtë, ne i besojmë. Ne i besojmë. Andaj, kush ka qenë atë ku? Allahu te bareke ve teala. Dhe Allahu xhallahu ka zbrit Kur'an, që në atë Kur'an janë këto dëshmi. Gjithashtu nga kuptimet e emnit Allahut e shahid është, se Allahu xhallahu xhelaluhu është mjaftueshëm dëshmitar për vetën e tij. Ka shumë argumente, ka shumë prova, ka shumë dëshmi që vërtetojnë dhe provojnë se Allahu është i vetmi që meriton të adurohet. Allahu krijuesi e kuptuam të e parë. Nga dëshmia e parë kuptuam se Allahu na ka krijuar. Nga dëshmia e dytë kuptojmë se Allahu xhallahu ala është i vetmi që meriton të adurohet. Prandaj Allahu xhallahu ala kur thot për këtë çështje, thot shahid Allahu anahu la ilaha illa hu. Allahu Gjelle Gjelalu dëshman, vërtetan, pravan me provat të pal kundra, se aje është i vetmi që meritan të drot. Kull eju shejn e këbaru shahade, thuaj, qëfar mund tjetë dëshmitar mëj madhë, dëshmija me madhë? Allahu thot, kullillahu shahidun bejni u bejni. Thuaj, Allahu është dëshmitar mes me dhe mes jush. Nëse na kemi si njerëz konteste, kemi mos pajtime, se a thua val, këtë duhet adhuruar, qëfar rrugë duhet ndjekur, na duhet dikur që vërtetan pohimet e palës e saktuar. Allahu thot, Allahu është dëshmitari më i madhë. Nuk mund të sinë dëshmitari më atë masë Allah të bare këtara. E Allahu po dëshman se aja është i vetmi që meriton të adhuruat. Shahid Allahu ennehu la ilaha illahu. Allahu gjellera dëshman se aja është i vetmi që meriton të adhurot. Aja është i vetmi i cili meriton të adhurot. Nuk ka zotë posë Allahu gjellera që adhurot. Pra e kur Allahu dëshman se Allahu në ka kryuar dhe Allahu dëshman se nuk në ka kryuar këtë, por në ka kryuar për qëtëm të caktuar. Dhe Allahu dëshmon se qëllimi i krijimit është adhurimi. Dhe kur Allahu dëshmon
se nuk ka zat që meritan të adhuruat pas Allahut. Dhe kur Allahut dëshman se ai duhet adhuruar, atëre pas zetu dëshmive, nëse ne njojmë Allahun gjellewala me këtë emër, dhe i besojmë dëshmive të Allahut, dhe t'i kërkojmë këto dëshmi, këto vërtetime, këto pohime, e kësë më radhë. Pandaj, kjo është një kuptim i rëndësishëm i emrit Allahut Ash-Shahide, i cili, pa dëshim se kontribon shumë, në ndihman shumë që të marim rrugën e udhëtimit, të marim rrugën e adhurimit, rrugën e adhurimit të Allahut të barë këtala. Kësë Allahut për dëshmonë, në ka dëshmitarë më i madhë se Allahut të barë këtala. Gjithashtu nga kuptimet e kësaj dëshmije, apo këti emni dëshmuese që Allahut dëshmonë, tash është edhe kuptimi se Allahu Gjellë Gjellaluhu është dëshmitar në gjithë ngjarje. E të se i kanë fëllim të krimet, ja, të kësoria, por edhe në gjithë ngjarje që ne jemi pjesë e saj. Ne jemi pjesë e saj. Allahu Gjellë Gjellaluhu përmen se Allahu shë brendi tona. Sa të fshehura që janë, sa të padukshme që janë, sa të që ne tentojmë me pjesën e jashtë me tonën, që ndoshta të shfaqemi ndryshe, në të kundërt me atë që kemi brenda. Emni Allahut Ash-Shahid është ai që na ndal nga një shpërputhje e tillë, nga një aktrim i tillë. Pse? Allahu Xhallahu është dëshmitar i asaj që kemi brenda. Ai e din çka kemi brenda. Qëse emni Allahut El-Alim, ai që din i gjithdijshmi, është një gusht i lidhur me emnin Allahut Ash-Shahid. Nëse ka dikush që din, po nuk dëshmon. Nuk don. Ka pasoja dëshmia, nuk është i sigurt e kështu me radhë. Andaj Allahu thotë, ai është i gjithdijshëm dhe gjithashtu dëshmon. Qëse Allahu nuk i frikësohet kërcënimit të askujt. Sa njerëz për shkakun shojnë krimin, që ka bërë dikush, dikush ka bërë krim natën, në mëngjes, dhe na bëhet burri dujas, i mirë, i sjellshëm, i kujdesshëm. Apo a dikush e din se ky është kriminali? Ka frikë me dëshmu. Ka frikë me tregu. Ka frikë me tregu atë pjesën e natës, atë pjesën e errësirës. Ka frikë. E Allahu xhallahu ta'ala është e shahid, ai s'ka frikë. Allahu xhallahu ta'ala nuk e kërson askush. Wala yakhafu qubaha. Allahu xhallahu ta'ala thotë, ka dënuar popujt në të kaluarën dhe dënon në të ardhmen. Dhe nuk i frikësohet Allahu xhallahu ta'ala pasojave të këtij vendimi dhe këtij dënimi. Absolutisht wala yakhaf. Si tu Allahu nuk i frikësohet, nuk i druhet pasojave. Ka të gjithë që është në dorën e tij. Prandaj Allahu dëshmon. Andaj besimtari kur e din kët, mohon, është i kujdesshëm. Se Allahu po e din çfarë po ndodh. Po dëshmia është një hap më i avancuar se dituria. Një hap më i avancuar se dituria. Domthon, unë e di, po ndoshta nuk foli. Ndoshta nuk veprim pas dëshmisë. Ama kur e dëshmoj, atëherë është hap më i avancuar se sa, domthon se sa dituria. Prandaj edhe fjalës la ilaha illa Allah nuk i thojnë dituri, po i thojnë shahadeti. A edhin shahadetin? Apo? Shka a edhin shahadetin? Qka i me shahadetin? Pi shahada, pi dëshmis. Dëmon, nuk është e ndërlidh. Dëmon, kjo fjallë e madhe, la ilaha illa Allah, me dituri vetëm. Po, dituria është një nga kushte e kësa fjallë. Me ditë këtë fjallë. Mirë po, kjo dituri duhet kalen një dëshmi. Përndaj, si kurse kur të dikush, a e din shahadetin, dëmohon, a e din dhe a e dëshman. A e din dhe a e dëshman. Dëshmaj dhe deklaraj, kështë të gjenë e për liba. Dëshmaj, dëmohon, dëshmaj qëka është. Argumentaj, unë jau dëshmaj, unë jau përvoj me fakte. Me qëka? Me qëka dëshman se besimtarë? Me qëka dëshman se besimtarë? Në nuk dim që e këmrana. Në nuk dim. Dëshmoje. Dëshmoje me sjeldje, dëshmoje me vepra, dëshmoje me adurim, dëshmoje me këtë, dëshmoje. Dhe i shahad e ka kuptim në dëshmis praktike. Dhe Allah Gjellar është dëshmitar aso që e këmrana. Aja din mas mire. Dhe ne duhet të ruhemi që mos të shfaqemi ndryshe nga që i mrana. Nga se nëse arrim njerëzit me i
po thëmë kushtimisht me i mashtru, nësë arim njerëzit për shambull që me i manipulu, këtë nuk mund të abim Allah të barëku tala. Ka se jotëm që din për neve, por do të dëshman për këtë shpërputhje, për këtë mashtrim, kundër neve, din e gjykimit Allah në rujtë. Dhe të më rujtë. Dhe gjithashtu edhe kundër ta. Sa ka njerëz ka njetën e mirë, ka qëllimin e mirë, ka bumbot mira, për e që nuk ka dëshmi me kaldu, ose nuk do muam në këtë qështje. Allahu gjerë leo, thot, Allahu ka me dëshmu për jetit në qëfar e ka pasë. A njerë dikush ta kontestan qëllimin, ti thush, kjo është qëllimi jam. Dhe petu më zotë, domun, realisht, ka rrethonat mjaftush me që të regojnë se kjo është qëllimit. Njerë se marin parasy këtë, absolutisht. Të gjykojnë mbi bazën e kuptimive të tyne. Dhe ke e mërzit besimtarin. Po nëse pa ta qëllim këtë fjallë. Po nuk dishon këtë cilëm, po nuk dashta këtë me bo. Absolutisht. Mund të ke qenë është ta fjallë e formuluar gabimisht, për qëllim jam, komplet ka qenë dikun tjetër. Gjitha të ka që nështë ta nuk e marën parasysh. Nërsa Allah o thotë shahid, aja dëshmitar, Allah o ka me dëshmu për qëllimin tënë. Allah o ka me dëshmu. Në korat e më vanshme, në duke shkuar ka kiameti, që kasë ndodhë? Lojlojnë gjarje edhe gjërat e pazakonshme. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, një ushtri vjen me e sulmu qabën, dhe aty ka dhe njerë që kënë shku me, e adhru Allahun qabë. Dhe Allah për të mbroj qabën, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju khsefu bi awalihim wa akhirihim. Allahu i shafit në tokë, i gëltit toka, pejtë parit dhe të i fundi. Do këtë gju këtë hadith, Aisha radiallahu anha, gruaja pejgamberit, thotë, ja Rasulullah, këta që erdhin më së miri kuptum, ama këta që ishin duke adhuru, këta pse? Aisha u qytet normal. Dërsa që tha pejgamberit, ju khsefu bi awalihim u akhirihim, thumme ju ba'athuna alaniyatihim. Po e vërtet është, shafitën të gjithë. Mirë, pasaj rinjallën në bastë të qëllimeve të tyre. A që i karë me sënmu qabën, Allah në arrujtë rinjallët me këtë qëllim. Si armik ishte pisë Allahot dhe si një ushtar i djallit me erdzu shpinë e Zotit. Ndërsa ta që kanë qenë duke adhuru Allah në gjellë e vala, qëllimi tyre me shkun qabë e ka qenë adhurimi, jo shkatërimi, rinjallën me njëtë në adhurimit. Kush dëshman për këtë? Allahu. Njerë mund bëjmë bëj, pa shra Zotit kumë dash këtë. Allahu shahid. Allahu dëshman. Allahu gjellewala e dëshmitari i njetëve tona. A i din qëfar kemi në zemra tona. Po, ne duhet të nëruar dhe në motra që të angazhujme vazhdimisht, përpjekime vazhdimisht, që fjallet tona, veprat tona, silet tona, tjenë dëshmija qëllimive tona. Jo gjithë me pas përputhje. Nuk mund për shambull, me bu një pun të keqe, edhe me thonë, më nëse përta këto qëllim. Krejt rrethon të pokazu që ke pas për qëllim. Nuk mund është me konë kaq, do më thonë i fshehur pas qëllimit. Por ka situata kur më dërët mund tjetë afekt, mund tjetë formulimi gabuar, mund tjetë fjale caktuar, por është keq interpretuar, e ti e ki njëtin komplet mirë. Athe në këtë rast, pa dyshim se ngushlimi është të ka Allahu Gjallahu Ala. Allahu shahid, Allahu dëshmitar, Allahu në kom dëshmitar për këtë qështje. Me pa për me thonë Allahu në kom dëshmitar, a nuk është punë e vogël. Nuk është punë e vogël. Para më nda për shambull, me pretendu se ato që këtë ti pëthu e dëshman edhe policia. Edhe kër shkon policia, të t'ja nëzë shmojmë, nësë kemi fakte për këtë. Si do t'ishe kjo? Do t'ishe një, pa dushim një vepër e keqe, që nështë mund të ngritit në vepër penale, që ti po falsifikon dëshmi. E para më nda këtë me bo me ushtri, para mendoj këtë me bëmë njëri për shkakun që ka pushtet ose e para mendoj këtë me bëmë Allahun te barekotala. Allahu na kum dëshmitar. Dhe njerëzit posa përmend Allahu na kum dëshmitar, raqetsohen, të besojnë. Ndërsa dikush e ka keq përdorur emrin Allahut. Thotë Allahu na kum dëshmitar, sa më qetsu njerëzit, ndërsa ai e din se Allahu nuk është dëshmitar i tij. Para çaj pretendon, por dëshmitar kundër tij. Allahu na ruaj. Allah o dëshmitari unë. Mirë po, për qëfar Allah o do dëshmën? Për qëfar Allah o do dëshmën? Për brendit tona, për njetët tona, për motive tona,
për errësirat tona, ti më kujdesum se si po dëshmon. Madje Allahu xhallahu ala për të qenë dëshmitar ende më korrekt, ende më besnik, që njeriu të mos ti mbetet asgjë, domthon e paqartë. Sikur se ka në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë ka busqeshur edhe i ka thonë shokët e tij Rasulullah, e pse po qesh? Po busqeshi me gjanë njëri, do të kuptojmë e çuditshme kjo puna njerëz. Dal për Allahut manduar, thot o Zot, unë nuk pranoj. Ose thot o Zot, a na ke premtuar ti se s'ka pa drejtësi? Po. Allahut, po s'ka pa drejtësi. Sa dashme drejtësia, e në rregull pra. Shka njëri që shkomunikon me Zotin. Shka rahmet në Allah, gjallë ola për njërin. Dhe të thero, Zot, une, koncës e nga drejtësia është, tjem, une dëshmitar për punë të mija. Po, shka në këtë dunja s'munësh me konë dëshmitar të. S'munësh dhe ka konflikt interesi. S'munësh, apëtan. Ma di ka dhe rase kur edhe familjarët e afort nuk mund të në dëshmitar. Jo, se mund të mbajnë anë. Allah dhët në regull. Do t'i esh, do më thonë, do t'i kesh dëshmitar edhe gjymtyrët e tua. Gjymtyrët e tua ka me dëshmu. Allahu thot në surën Yasin, ajetin 65. El jome në khtimu ala efuahihim, wa të kellimuna ejdihim, wa të shhedu ergjuluhum, bima kanu e kësibun. A dit, u hambyllin gojnë. No, me gojt dëshmojë mjaft, ta shtërëm qëfar po dëshmojnë duart e tua, qëfar po dëshmojnë këmët e tua, e dëshmojnë duart. Aj Allah që ja mundësoj kësoj vrimë në kokë, apo tjetë burim i fjalëve dhe artikulimit, aj që ja mundësoj këtë në kokë tjetë, pëse mund të këtë vëshirë ta bënë këtë në dorë ose në këmpë? Allah është e letë, është e letë për Allah në gjellë uala. A i ka vendosë në gojen që me te flasim, del zëri, në kokë. Pse nuk ka mundësi me bëkët që të fletë dora? Fletë. Njëri u kërkën dëshmitar. Nuk mjaftohë që Allah të dëshmitar. Me ndënë se dëshmija e ti dhe tjetë në të favorën e ti. E pastaj, befasohet. Kur këmba dëshmon të kondërtën e gojës e ti. Kur dora dëshmon të kondërtën. Dhe dëshmija duarve dhe këmbëve të ti është në përputhet plot me dëshminë Allah të barë e kotala. A i thot gjymtyrët, unë e për juve pata, unë e më mbrojt juve që mos digjeni, kërkova këtë e ju me të rathuat. Dhe një një du të jetë kujdeshëm, që kur të përdur Allah në këmë dëshmitar, të përdur me përgjësi, dhe të përdur me kujdes maksimal, nga se në qoftë se bëdhët fjallë për ndonjë një tendenë caktuar, dredhi Allah në ruajt, Allah ose shpejti dhe maskan. Allah në këmë dëshmitar, është fjallë shumë shumë e madhe. është fjallë shumë e madhe. Gjështu të ndëruar, dhe dhe motra, nga kuptimet e fjallës e shahid, është edhe dëshmitari në kuptim më të larë si këtë që i ka më herët. Po, thash, Allahu dëshmanë se këtë e kibë. Allahu dëshmanë se këtë e kibë. Por Allahu është dëshmitar i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sa të më ka ardhë, ka thënë, unë jëm pejgamberi Allahot. Unë jëm vula pejgamberve. Ky liber, që po e sjeli vazhdimisht, ku paskuen mes në juaj, me lajme informata, me regula dispozita, e kështu më radhë, është nga Allahot e pare këtëra. Dëshmitar, kënë e ki? Allahun e këmë dëshmitar. Allahun e këmë dëshmitar. Të nërru, lazer dhe motra, që është Allahot dëshmitar? Në shumë forma, në shumë forma. Mirë pa duhet ta përmend një pejtyne. Një njeri, 23 vite, në vazhdimësi, fletë në emën të Allahot. Allahu më ka thonë, Allahu më ka mësu. Allahu e ka ndalu, Allahu e ka thonë. Vazhdimisht Allahu, Allahu. Asë një fjallë nuk je atribën vetës i, thotë Allahu më ka thonë. Dhe në emër të kësaj, përhapët feja ti. Njerët buën shumë dëvët shumë. Nga arrogant në të but, nga i dhujtar në besimtar, me këto fjallë të një. A është e mundshme që, po të mos ishte nga Allahu,
Zoti Gjellë Gjellalu që gjithë që ka kondorë, me leju që një njëri, në emër të Allahot, dinin këtë mas të bënë mashtrime, dhe Allahot Gjellë Huala, jo që nuk ndërhyn për me demasku, po njerëzë u shtuat vazhdimi dashuria për te, e dashuria për te, e rritet feja ti, e kësë më radhë, edhe, dhe rësat, nuk gjenë as kush, as një kundërshtim, as më dvogl, as minimal, sa e qëfar tha pejgamberi s.a.s. është në kundërshtim me njëra tjetër. Këto nuk mund të apë njëri. Njëri ku emocione, njëri shpesher mund tjetë përshambull nga një, i shtyrë dhe nga ndjeni hakmarjes, e kështë më radhë, dhe mos tjetë në vinë e durë. Njëri mund të harran, njëri nuk din që kanë do dhe ardhëmja. Po gjitha këto, mos tjenë problem për Muhammed njëse ma është e mund shme. Kër kërkuan sunë e Isra, Allah për manë, kër e ishte me kësë kër kërkuan që pejgamberi sallallahu a.sallam të jasërë disa dëshmi se është i dërguar e latë, kërkuan dëshmi që s'kan lidhje me dëshmin. Nuk kan lidhje me dëshmin. Ka disa gjera përman që i kanë duhet, po, duhet dëshmitarë, po s'kan lidhje me këtë. Dëshmija me konë përputhje me landën, përputhje me ngjarën, përputhje me pretendimin. E konë në përputhje. Për shambull, nëse unë them, kushtimisht, unë jam doktor shkence, unë s'jam doktor shkence, përtendoj, unë jam doktor shkence, dhe kush argument, për më që për shambull, une këtësaj piti të katë poshtë, ose unë e vrapoj 100 metra, e atë ka do që më falë, t'ja theje sportist atë doktor shkence, për me dërmu se doktor shkence du të me pru, certifikat, diplomim, dëshmi praktike se kupton këtë lami, a është e qartë, do me thonë nuk munësh me dëshmu diqka me diqka që i lidhës ka me këtë, së munësh, aftën. Absolutisht. Para përsham dikush, me thonë, këtë telefon është i jemi. Aja, ki dëshmi për këtë punë? Po, kom dëshmi. Hajë dëshmija, dëshmija është që i kjeri që është për jashtë, i kohë që për rënë që tje. Qëfar lidi kohë ki me telefonin, lo? Qëfar lidi kohë kjeri i kohë që në cë kakë me telefonin? Qëfar lidi kohë? Absolutisht. Do të këtë dëshmija lidi me këtë. Kurejsh të mekës, kështu kërkuan. Pejgamberi s.a.s. u thonte, Allah më ka dërguar që mësoj se aje është Zoti i vetëm që mërë në të dërot, dhe se idhuj që i keni në qabë, janë të kotë. Dhe unë për këtë kam dëshmi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, me radhë, dëshmi e të vazhdushme. Dëshmi të vazhdushme se Allah është i vetëmi që mërë në të dërot. Unë, me mësimet e mija që për jo japi, jam dëshmi e kësaj. Se ku di unë e qysh mi thonë këtë punë? Nuk di unë. Vetë fakti që aja që për jam se juve, nuk është e mundshme një njëri këtë mi ditë, të regonë se Allahu Gjallahu Ala është aja që qëndërën pas kësaj, aja që e zbe shpadën. A ta mesin me pru kundë argumente, ose argumente të kësën e tyre, qëfarë thanë? Nëse e pejgamberi Allahut, atër mund thonë që me ke me rrëdhë lëmejtë. Komplet kërkuan kërkesa materiale. Ata nuk kishin të dërzuar për dije. Jo, ata të dërzuar për pare. Edhe dëshmit i kishin të lidhë me pare. Nëse ti zbret për qilit ari, na të besojmë ty. Ama ari nuk është argument për të vërtetën. Ska lidhë me këtë punë. Paret nuk kënë argument për të vërtetën. Lidhë s'ka me këtë punë. A e vërteta ka tjera standarde, ka tjera kriterë që me te njihet aja. Andaj, Allahu Gjellewala, nuk e mori parasysh këtë kurajë, absolutisht. Por solli dëshmi tjera për treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam flet në emër të Allahut, se Allahu vazhdimisht po e përkroh. Allahu vazhdimisht po e ndihmon. Allahu vazhdimisht po ja përhap fen. Allahu xhallahu po bën çaj, çaj ka thonë të mbet edhe sot e pacenueshme. E pathyeshme. Nuk është kjo dëshmia e Allahut se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është dërguar i Allahut? Po. Madje në haqjën e më të mërës, pejgamberi sa së më qëfarë tha, Allah me helbe lëgët, Allah me feshhet, o zëtë, a përmbylla misionin tem, a kumëtua si duhet, o Allah dëshma, dhe Allah dëshmi soli, a jetin, el jo me këmëtu lëkum dinëkum,
wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sad akmaltu lakum dinakum. Sad e plesua fenë juve. U plesu. Feja u plesu. Dhe e përmbusha begatin time ndajush në kuptimin e fesë dhe shpallës. Dhe jam i kënaqur që islami jetë feja juaj. Dhe vazhdoj këtë dëshmi. Dietarët e islamit janë dëshmi. Ne jemi dëshmitarë. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kumtuar dhe e ka plotësuar komplet misionin e tij si duhet. Mirë, po mbi gjitha, Allahu dëshmitar i tij. Sa shikojnë të ndëruar vëllezër dhe motra. Na si musliman kemi kriza, kemi probleme caktuara. Domthon niveli jon nuk është i kënaqshëm. Niveli i adhurimit, i kuptimit të fesë, i lidhës me zveti, kemi probleme. A jemi ne mjaftushëm dëshmitar me komplet gjendjen tonë? A jemi dëshmitar mjaftushëm nëse Muhamedi asum është i dërguar i Allahut? S'kisha thonë gjithmonë. Jo, mund t'imi nga njerë edhe e kundër të dëshmitarit. Nga njerë nështë a musliman me si dhe t'yre mund t'jenë dëshmitarit të kundërt. Se kjo fejë nuk është fejë e Zotit. Fatkecisht me vepra tyne që bëjnë. Fatkecisht. E atërë, pse kjo fejë për hapët ka të shumë? Njerët, këpë e morën dëshmitarë për këpunë. Allahu në të barë këtërë. Allahu dëshmitarë. E këna bënë me që Allahu në madhuru. Për kunder, dhe më thonë, pengese, për kunder fjallve, për kunder... Ne Allahu në madhuruim. Se Allahu Gjellera ka dëshmuar se kjo është fejë e ti. Kjo është rruga që aje dënë. Kjo është adhurimi që aje kërkën. Dhe gjitha këto format të kuptimit të Allahut e shahid në bënë që Allahun të adhurojmë. Edhe në përmisimin e të brendshmës, edhe në menaxhimin e të jashtëmës, edhe në fushat e tjera të jetës tonë në përgjithësi. Andaj, kjo është ajo që ka me emrin Allahut e shahid dhe ndërlidhja këtij emri me adhurimin që Allahun e adhurojmë, nga se Allah është e shahid, është dëshmuesi, ai dëshmon. Dhe ne i besojmë dëshmisë të tij. Dhe ne pranojmë Allahun dëshmitar dhe ne jemi dëshmitar. Ta aso që ka dëshmuar Allahu dhe ka dëshmuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ne jemi dëshmitar të kësaj me gjuhën tona, me zemrat tona dhe me veprat tona, me shahadat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dëshmia e cila fillon nga dituria për kuptimin e kësaj fjale e përfundon tek nënshtrimi e përulja të udhëzimeve të kësaj fjale, me sinqeritet, besnikri e vërtetësi, si kur se në kam su, Zotë që leora dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është e që po të shikson të me të rritu, se bashkë muive në lidhe me, emën Allahut e shahid. Shkojme një pauzë të shkurtër, dhe pasaj rikthehemi përsëri në pjesën e dytë të inkuadrimeve të juaja deri në fund të emisionit, na për cilën edhe në vijem Zotë i shpërblet. Kuzënëruar, u rëkthyer në pjesën e dytë të emisionit ton, ku tashmë në këtë pjesë përmes numrit të telefonit të shfaqur në ekran të juaj mund të telefononi dhe inkuadroni drejt për drejt në emision. Ju bëj një kërkesë që zakonisht po e themi që gjatë inkuadrimit të keni kujdes dhe të lajmëroni përmes telefonit dhe të na dëgjoni përmes telefonit e jo përmes TV-ve të juaj, nga se kjo pasaj përshkakton probleme në komunikim dhe inkuadrim. Dhe sot na bëhet me dije nga regjia se ka telefonat. Kemi disa mesaje që kanë ardhur përmes SMS-eve. Disa kanë lidhje me temën që po diskutojmë, këtu janë pyetje të mira. Thotë, cili është emri më i mirë, lutja më e mirë që të pranohet lutja duaj besimtarit? Është kuptimi i duhur kjo që keni pyetur për të, do thotë cili është emri i duhur? Që i bie se duhet me e lut Allahun me emrat e tij. Me emrat e tij. Qëse Allahu Jalla Wala dën me lut Allahun me emrin e tij. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allahu thot në Kur'an, Allahu ka emrat e bukur, andaj luteni e thirrni Allahun me atë emra. Kjo është e parë. E dyta, varësisht nga përmbajtja e lutjes. Për shembull, nëse kërkojmë që Allahu të na fal mëkatet, duhet të lutim Allahun me emrat që e kanë këtë përmbajtje.
Për shembull, o pranuesi pendimit, më fal mua. O falësi mëkateve, më fal mua. E kështu me radhë. Nëse për shembull kit bësh me shërim, ash-shafi, o shëruas, o të sheki ilaçin në dëshërimin dorën tënde, më shëro mua, e kështu me radhë. Nëse ka të bëjë për shembull me ndonjë borx, e lutë Allah me emrat Allah ati që kanë bëjë me pasurin, që kanë bëjë me mirësit, si kurse emri Allah el-Ghani, aji që është i pavarën, aji që është këtë e tërë pasuria ndonë në ti, el-Kerim, aji që është bujarë, e lutë Allah në gjellëva që Allah gjellëva nga pasuria ti, nga mirësit e ti, nga bujaria ti, Allah me dhënë, Allah me ndimu, e kësë më radhë. Dhe më lutë Allah që Allah me të mësu, me kuptu drejë gjërat, ja alim, o ti gjithdishëm, më mësë mua, o ti që i kemësu pejgambert, i kemësu djetart, i kemësu njerës të mdaj, më mësë edhe mua, më mësa që edhe të kuptaj, si ku se kuptuan ata, e kësë më radhë. Andaj, gjithë emër ka lidhje me përmbajtjen e lutjeve tona. Mirë, thëtë nëse kam abdes e ndërko me merë gjume, dhe më thonë flaj, kur gjume, a shprish abdesi apo jo? Po, nëse ke flajt, edhe, dhe më thonë, jeshtri totalisht, atëra do të thonë gjumi në këtë rast e prish abdesin. Mirë, kemi telefonat, inkuadrojmë. Mirëma. Mirëma. A una një cilin e këmë pënu për veti. Po. Edhe po këmë të me këmë bëbë të e nërë që zdek me amu. A, ka të shka jo? Po, e kuptum. Aj. Në të. Mirë, fëmiju, sa të qërti vjetër, dhe mund tjetë edhe talëgjet, fëmiju mbetet fëmi për përndet jemë, dhe djali ose vajza, duhet që vazhdimisht të kontribuojnë për përndet tyre. Edhe kur janë gjallë, edhe që një kur janë të vdekur. Kur janë të vdekur, duhet të kontribuojnë, duke lutur Allahun për ta, duke kërkuar falë Allahut për ta, duke dhe në sadaka për ta, duke lidhë raportet farfisnore në emër tyre, që gjitha këtu dhe shumë tjera, nëse ka mundësime me bu haqë për ta, me bu umre për ta, për se këtu kanë argumente, në që realisht atyre u shkën sevapjafën. Qëllime është tutë la ilaha illallah, disë herë, dhe pastaj sevapi i kësaj, do mënë ty dhurohet prindërvefën. Këtë la ilaha dhe kusht ta kam su? Ta kam su prindë. Dhe nuk kanëve këtë me eshënur në qëlime, me thonë disare, la ilaha illallah, po ti ku do që tush la ilaha illallah, sërë tush la ilaha illallah, se vapi i kësaj, pa dyshim se me lena Allah të manur, ishkom për në vetu avdo. Bën dua për ta, jep sadak për ta, bë dhikër, gjithë shka, që në emër të kësaj, Allah gjallera me ishë përbluja, pa pas nevoj që të këtë diqka speciale, specifike, no, me thonë disare, la ilaha illallah, ma dje, shpesh të kemi pa që ja thonë shumë shpejt. La ilaha illallah, në skuptohet që ka thuhet, nuk duhet i badetit me konë kështo. Pasaj kufizimi me 72.000 herë, ko shtot 72.000 herë? Nuk kanëve me të caktu kaq me numër, se pejgamberi sa nëse ka caktu. Në më thonë, në themi la ilaha illallah, në themi subhanallah, e lutim Allah për prindin tonë, se vapi ju shkon vazhdimisht. E ban edhe për ta edhe për këtë qoftë tjetër. Po pa pas nevojë që të kufizohemi në numër caktum, apo në mënyrë caktum, veçanërisht kur kjetë parasysh se këtë mënyrë se ka bëhë kështu pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Mirë, kemi telefonat një kuadrojmë? Më nego se duket mirë. Thëtë, e kam viherën 70 vjeqare. Është edhe me mece. Unë pritë Allahot shumë e këqyri. Edhe shumë rigati. Mirë, po më bënë nervazë shumë se prej kësen e papasur duart. Unë i thamë, rrëse unë i kry punët, po ajo nuk kuptan, a kam gjuna unë veç për të madhe të zëtë, lipi me madhon durimin, deshën i këshkit prej hoqës. Allah, këtë vepër që po e bënë, të është vepër e madhe. Dhe më thonë, me këqyr vjehërën është punë e madhe. Ne sot fatë këtësish përshojmë situata shumë shqetsuse, kur fëmiju prindin e vetë nuk e këqyrë. Nuk ka sabër. Mendë zipratë mi alonë dikujtë ndorë, dikush tjetër më kujtës për prindin e ti, nonën, babën, në këtu e shqetsuse, vlaun, motrën, nëse na nuk kujtësim për një tërtëni, kush ka më kujtës? Dhe Allah Gjallahu Ala na mshiran për deri sa na mshirojme zvete.
Allahu na fal, për dhe sa ne ja fal me tjetrit. Allahu na shpërblen, për dhe sa ne mi mirë njës në njërë tjetrit. Me ne të vihë rëzgatë është, pa dëshim se vapim atë. Allahu shpërblen. Fakti që aja bënë me primet saktuara, do mënë 7 veqare, me ka dhe përrimi shëndetsore, nështë edhe këtu përrimi pak e kam prekë edhe nështë aspektin mental të saj, mundohu me mirë kuptu. Mundohu me mirë kuptu. Lutë Allahun për sabër, lutë Allahun gjellarë me ndihmu. E kështë marrë, rruju që atë angazhim, rruju që atë mund që po e japë, mu kujdes për te, mos me e shvlerësu me gjuhën të ndë, rruju. Nëse fatkeqësisht ka shumë njerë që bojnë mirë, angazhohen, përpjekën, por fatkeqësisht e shvlerësojnë shumë, mos them komplet e rënojnë kontributin me gjuhën e tyre. Se gjuhë shumë rëndësi. Se dikujt i kryen punë, ama kur i bërtet, kur e lëndan, s'merr kur ka kuptimin e ndihmës pastaj. Dikon e këshillon është e vërtetë, ama mos e nënçmo. Nga se këshilla është në rregull, ama pse për nënçmon? Pse për buzë? Do të them që ne duhet të mësojmë që të rrim punë të mira. Edhe të bëjmë punë të mira si është më së miri. Pa nënçmim, pa, domethënë, përbuzje, pa ja përmend. Sikur se Allahu te bareka të thotë në Kur'an, kur e për sadakon. Domthon, kur të Allahu jëllëvar për sadakon. Qaulul ma'rufun. Fjalë mirë më thon. Në fjalë mirë më thon dikujt, Allahu të mëoft. Shikao. Fjalë mirë. Allahu të dhasht, Allahu të nimoft, Allahu të rujt, fjallë të mira. Allahu të khajrun min sadakatin, e të bëhu ha edhe. Êshtë me mirë se një sadaka që për cilët me shqetsim e lendim. Ma mirë me thonë dikujt, Allahu të nimoft, Allahu të dhasht, s'po ka mundësi. Se sa me i dhonë, qebër Allahu, se një qinat të dhonë, ma më së të dukshë, ma mirë më s'jabë, ose në nëqma, nga se në nëqmimi fukaras o gjuna i madhë. Ki mundësi minimu, i niman. Ta mërmene se e meritan me indihmu, i epja. Nuk ta mërmene se e meritan, ka mundësi me punu, ka mundësi me fitu vetë, por i pëlqen me fitu me durë zgatme, mos i ep. Su jes puna. Unë të gjithë punën. Qek puna këtu, unë të paguj. Po, unë dihmoj i kështu. Ama, jo me nëqmu. Jo me përbuz. Edhe këtu në këtë citat, dhe më thonë, nuk po di, ai motër ndërum, vllai ndërum, po kso po kuptoj mund të jetë ndoshta nuse e shtëpisë që rringati virës. Mundohu me sabër. Mundohu me sabër. Donë edhe forma caktuar ndoshta mundet me të mirë kuptuar inshallah që mos më prek gjëra caktuara që ndoshta më shumë ka dëm se çka do bi. Po bë sabër, lut Allah te bareku ta që Allah më ndihmu dhe më lënë Allah ti më marr shumë shpërlim për këtë punë. Mirë kemi telefonatë, inkuadrojmë. Urdani. Selam aleikum, oj. Aleikum, selam, artullah. Besa dhe do një pytje, Jasini, a knuët shep, a ban me knuët shep, se nuk dhja ratë besh? Po, e qartë. Qartë. Palim dhe, selam aleikum. Aleikum, selam. Jasini është sure e Kur'anit, si 113 sure tjera. Mon, Kur'ani ka 114 sure. Sure Jasin është një nga këtë sure. Dhe surja Jasin ka shumë udhëzime të dobishme. Aty Allahu betohet. Von wal Qur'an al Hakim. Allahu betohet në Kur'an se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Allahu na flet në këtë sure, domethënë se si kur të vdesim ne edhe gjurmët që kemi lënë, gjitha ato do të miren parasysh në llogaridhënie. Shikoj veprat tona edhe gjurmët që kemi lënë. Edhe kujdesi për vepër të veta, qapën në mas veti, gjurëm të veta. Sin Allah shambull një njërit mirë, që i ka përfra pejgamber të Allah të azogjel, e ka këshillu popullën e ti, edhe pësa ta, e realisht e kanë dëmtu, dhe e kanë ekzekutu, a i prap ka bodua për ta, dhe e prap ka shpresu që Allah me shpëshiru, dhe e ka kajt dertë në tyne, që ka qënë kuptimet mëdhaja kosurja Jasin, Fletë Allah Gjellewala, pasaj për madhështinë Allah Gjellewala, në levizhën e djelit të hanës, fletë Allah për gjennetin, fletë Allah për argumentër i njalljes, fletë Allah Gjellewala në Jasin se aj është i vetëmi Zotë që mërdon të adhuruat, dhe se vetëm atë që aje cakton aje ndodhë,
Dhe mjafton që Allah më thonë një punë kun fayakun, bëhu dhe ajo bëhet. Shikoj çka kuptime që vëllai tërkund në zemrën. Prandaj nëse e lexojmë shqip, që të njohim këto kuptime, që të edukohemi, ta pretojmë kët, po ne shumë se rregull është. Por kjo nuk llogaritet lezimi Kur'anit në kuptim të asaj që njihet si Kur'an. Edhe kjo është përkthim i Kur'anit. Por kjo ka shumë sevap. Kjo ka shumë dobi. Von kuptim që më lexoj Jasinin shqip, dikujt tjetër më dhon s'ka kuptim. Ti po lexon shqip, a e për ty është? Duhet që na me përfituar nga Kur'ani. Ne duhet të mësojmë nga Kur'ani. Edhe të vdekur s'bën më harru. Nuk bën dikur më harru. Pse jo? Bëni dua për ta, lutni Allahun për ta, jepni sadaka për ta. Po ka dietar që kanë luajë Kur'an me këtu për ta. Apo megjithatë na duhet më kon më primar. Na duhet më kon më primar, na. Për ne më shumë. Ja kemi lezu të vdekur Jasinin, po thamë kurtimisht në regull, e vetit kur ja kemi lezu Jasinin? Jo arabisht, shqep me kuptu, Allah po thamë kështu, shiko, që zamrat të njallet, zamrat të mbushet besim, e të lëviz, e të aktivizohet, e të përmirsohet, e të afrohet e kalaj që levala, me kuptimet e fjollet Allah të barë e gotala. Ne kemi nevojt për së qasjesh, po të vdekurit po, a pse kur vijen fjolla për Kur'anin shumë ma tepër, interesohemi për Kur'an, për të vdekurit se për gjallë, se për neve. Pikrin sunja sin ka ardhë. Pikrin sunja sin ka ardhë, ajeti, se kë Kur'an ka ardhë, kë surja e kë Kur'an ka ardhë. Lëndër me në kene hajjen, që tja të regë vrejtjen, vëmendjen, të vedison atë që është gjallë, hajjen, atë që është gjallë. Ndaj, kushtoni vëmendje vetës shumë me Kur'an. Po, mos e rinë të vdekurit e juaj. Kjo është çështja e pakundësueshme, por më shumë për veti, më shumë. Kur'ani është për neve të hapim, të njohim tema të mëdha, të njohim realitetet e mëdha përmes fjalës Allahut te barekuta, të përmirësohemi, të ekspozojmë veten në Kur'anit, na këta jemi. E Kur'ani thotë kjo s'bën çeki, kjo bën, këtë largoje, këtë vendose, kështu edukohemi, kështu plotësohemi, kështu pastrohemi me fjalën e Allahut te barekuta. Allahu na për mirësof të raportin me Kur'an. Mirë, kemi telefonat në fundit për sotën e se ka. Salam aleikum, Oz. Aleikum, salam, Rasullullah. Kam një pytje, në fakt, dy ose tri janë. Pytja parë është gjatë në gjumat, për shamull, desi para gjumat. Po. Po, kësha dhe që shumë komoditet e rinia, për shamull, po është pistrin, komë, për shamull, në gjumat, po dhe po dhe shpërqendonë vëmendjen. Asën kretë të jo përshamu në gjumatë të ndodhë, ta përshendojnë me mendjen, e ka një farë komoditetit, një farë lirije, edhe, a bon përshamu një përdojnë telefonë, ta një dhe në hodhëve po kotën, po ndodhë dikut më kotë, a bon me pyrë, me prejkë, përshamu me honë, më të me honë kozë, më të me folë kozë, a më vetë me të hekve dhe me prejkë, me honë që qusën një është në hytëve dhe në honë. Po, e qartë, e qartë. Edhe të kyqja a bën në fejtë kërina më shamëll më lutë më bën e duash që për shamëll, apo jo? Po, e qartë. Edhe pyte edhe një pyte tjetë, ta është prapë me fatë pëllirë, me fatë në gjumatë, kur këndon një momë e fatën, a do të me këndu e në gjumatë, apo jo, për shamëll? Po. Aso po s'ko nevoj? Po. Pas një momë, normal. Po, e kuptu më dhe, e qartë. Kaqë, salam aleikum. Pa mirë shumë aleikum, salam. Dhe kjo është, nëse ka të rëfan pritja, inkadroni, për njërë që e letë mbetit kja fundit. Okej, okay, është e fundit për sonte. Ka xhamia ku hoxhëllarët preferojnë që të mbajnë dersh para xhamas. Normalisht, hutbeja është e pamjaftueshme që një herë njoft, për aq kohë të shkurtër që njerëzit të informohen për punën e fesë. Tu japë mundësime të duhura. Andaj hoxhëllarët janë ndihmuar edhe me këtë pjesë. Me xhamia po mbushet, njerëz po rrin, e hanë fjalë. Dhe ato fjalë që thon aty janë fjalë për xhamatin. Ata që vinë të një gjami, dhe është me të vërtit për edukat, që dhe më anë me pas pozicionet pahishme, ose mos koncentrim, ese shpërfilje, edhe është një një përbuzje, edhe hoqës, edhe e përmbajtjes, që hoqëja potenton me e, për cilë të gjemati. Kemi një për edukat, e vërtit, edhe më pajtonë me ty. Ne po flasëm, do të flasëm vërtimisht për këtë edukat, dhe gjatë dersës se dikush kotët ose lumet e rëfanë, mirë më i thonë, mirë kështu me ngu hoqin, për shambull.
ama në gjuma me pas kujdes. Nëse kotët, për shembull, ti mundon që me e prek në mënyrë spontane. Nga të se e prek me dore, thot, urna, fletaj, apëton, ti të nëshme ja këtu që ka u bo, mund më shkaktu në falle dialogu ato që shpërqendove mendin nga hutbeja. Mirë po ti, për shembull, nëse shaj që po kotët, ndroj komët të tua, ndroj pozicionin, duke ndru, preke me dorë, që ajtë të kuptan se shpreke në efekt, e pa qëlimt, apo, dhe që mjaftohet me ka që mu ngrit ose mu këndil nga kotja që ka kapëpën. Por kam frikë se me prek direkt, a i do të urna, vëjnë nëse është njëri, pra që nuk ka informatat mjaftushme për fejnë, se gjëman ka shumë fillestarë që vinë më falë, nuk din se zëbën me falë, nuk din që mu din këtë citatë. Prandaj, a i do të urna, të i s'folë kur gjë, mund të asë keq kuptime. Kërë që më rejtë që me e mirë është që me e prek po, me e këndil po, po ma tepër në njërë spontane, edhe në njërë, në njërë ma tepër të rastësishme. Kjo është e para. E dyta, mirë është që në gjamin ku falësh, nëse falësh të unë, apo këdo qoftë, unë e mora parasysh këtë këshil, por mund të harrojmë që nëse vrejnë dukri tila në gjami, këdo që të falësh, mirë është këtë me qenë që mas gjumat më në hoqës hoqë, nërë ti nuk peshe e gjematin krejtë. Êshtë vërtit, hoqëja nuk mund me po këtë gjematin në gjami. Se ka jashtë, ka anash, mund këtë në koridar, nuk ishe të gjithë. Nga zdana, alhamdulillah, gjamiat për mbushen për gjumat. Andaj, ka pjesë gjemat hoqë që ti nuk pëjshe, por që fatë këtë cishtë pëllur me telefona. Hoqëja mërë si këshilë, gjumat në ashtë mi këshilën. Dhe këshu bashkëpunën. Edhe hoqëja krym punën se është autoritet, ti nuk përzish me ta se mund me të ke qëptu, edhe rrunë gjumon tone edhe gjumon e tina. Mene që kërët e mesatare dur, që të me ragu. Asë më shpekonë komplet, dhe më thonë neglijent, edhe gjak ftaft ka shi kësa i shkelje, por asë më shpekonë një farloj, dhe më ndërhyrje që mund të ke qëptuhet. Mirë, edhe nësejtë e bënë më ullut, po në gjumon s'ki kovë, në gjumon hoqja nuk tja pa fatë më ullut, me thonë trejrë, subhanë Rabbil Ala, Subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, edhe më lutë shqip, s'mun është apëtan. Kështë e duat, shqip e duan, për me bo, lepër namazët, kër e falë namazët sunet, ose në filë kër falë e zhvet, nëso në fartë koncentronë në pasimin e imamit, në fartë koncentronë në pasimin e imamit. Këtë do njerës i shraka njerë, rënë sejgjde, imami Allahu Akbar, a jalon sejgjder, ngritu. Këtë imami duhet me u pasu, po në po bëjt dua, s'ka dua. Ku tjesht duhet me ndërpejt në gjys? Duhet që, me e pasu imamin, jo me bodo. Edhe këndimi i fatja, nëse imami kërën me zonë, s'kine vajti me kënu fatja. Nëse këndimi i imamit është për ty i këndim. Kërë që e pasun imamin dhe heshtë duke e përcjell këndimin e imamit, pa pas në vajti me këndu surën fatja në këtë rast. Këto ishtë njësa prej pyetjeve që erdhën me telefonata, po dhe pyetjeve që në kanarë për mes SMS-eve, normal më betë njësa pa u sharu, po besaj që herin tjetër, mos harojmë Allahu xhallahu ala është dëshmitar. Ai dëshmon për veprat tona, ai dëshmon për brendit tona, ai dëshmon për qëllimet tona, ai dëshmon për veprat tona. Ai dëshmon se është i vetmi që meriton të adhurohet. Ai është dëshmitar i të gjitha ngjarjeve që ne kemi qenë prezant. Ai është dëshmitar edhe i tërë asaj bote që ne nuk e shohim, nuk e njohim. Ai dëshmon për të. Dhe ai është dëshmitar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe këtij Kurani, se ky pejgamber është nga i dërguar i Allahut, dhe ky Kur'an është fjalë Allahut xhallahu ala, e kuptime të tjera të emrit të Allahut e shahid që i përmendëm, e të gjitha këto kuptime realisht na shërbejnë që ta adhurojmë Allahun te barekut ala. Me kaq për sonte, Zoti ju shpëlbeft. Asalamu alaykum wa rahmatullah.